Ndërron jetë aktorja e njohur turke Semra Dinçer. Ditën e djeshme ka ndërruar jetë aktorja e mirënjohur turke Semra Dinçer. Artistja, e cila luftonte prej vitesh me kancerin në mushkëri, thuhet se ka vdekur në moshën 56 vjeçare. Ishte nga kanceri në mushkëri. Prej dy vitesh. Ne sapo humbëm aktoren Semra Dinçer. Ngushëllime për familjen dhe të dashurit e saj, thuhet në postim. Kush ishte Semra Dinçer? Semra Dinçer ka lindur në vitin 1965 në Ankara. Ajo e filloi karrierën e aktrimit në vitin 1980 në Ankara Art House, Ali Zerk, Bana Bir Aşk, Şarkıcı Söyle, Filler ve Çimen, Beni de Götür, Turkish Passport, Dongel Kerhanesi, ishin vetëm disa nga filmat e fundit në të cilët ka luajtur. Dinçer ka marrë pjesë po ashtu edhe në shumë seriale. Disa nga këto janë Vuslat, Istanbul'a Geldim, Emanet, Gorus, Günü Kaçırmalı, Dinle Sevgilim, Maskeli Balo, Kardelen e të tjerë. Ajo gjatë vitit 2019 ka qenë në një vizitë edhe në Kosovë, gjersa u shfaq pranë disa aktorëve të njohur.